Mirë mbrëma dhe mirë se gjemë shikuesta nderuar me emisionin e parë për këtë vit, i cili gjithashtu si zakonisht është duke u realizuar drejt për drejt. Tash me dini se gjendja edhe këtë vit fatkeqësisht me COVID-19, por shtuar këtu edhe sezonin e gripit, pasta edhe llojet e tjera të COVID-19, është shumë e komplikuar, numri gjithnjë më shumë po rritet, tani fal festave grumbullimit ton apo diçka tjetër, ne atë do me thënë sonte nuk do e komentojmë shumë, pasi që në studio sonte vendosëm të flasim për personat, ose thënë më sakt për pacientët me smundje kronike ose smundje akute, të cilët deshëm apo jo duhet të përfundojnë në klinikën e toksikologjisë ose në atë 8 shtatori, nga se këto momentalisht janë klinika në një farë mënyre urgjente do i quaja, nga se shumë pacientë të cilët kanë probleme të tilla kronike, akute, duhet fillimisht të drejtojnë në klinikën e toksikologjisë, që aty të bëhet triazhimi tyre, testime, pastaj varësisht nga ajo se çfarë do diagnostikojnë mjekët e kësaj klinike, duhet i dërgojnë në klinikat e tjera. Për këto dhe për shumë çka tjetër, ose thënë më saktë se si po funksionon klinika e toksikologjisë, klinikë kjo e cila jo vetëm kësaj periude, por gjithnjë është llogaritur si një klinikë urgjente, do e thoja, si kjo funksionon, çfarë i mungon kësaj klinike, cilat janë pacientët të cilat trajtohen në këtë klinikë, e është për shumë çka tjetër nga drejtori i klinikës, i cili para se të vinte si drejtor në këtë klinik ishte edhe kirurg në spitalin 8 shtatori, ku gjithashtu ishte kirurg i parë që operoja pacient me COVID-19. Që do thot ne mund të flasim në një farë mënyre dhe atë se, për atë se si funksionon apo jo spitali 8 shtatori, dy klinika ose spitalet të cilat momentalisht janë edhe si qendra urgjente, për dallim nga klinika tjera të cilat janë COVID-qendra. Drejtar, fillimisht faleminderit, ndatë kohë, edhe pse ishit i stërngarkuar, domethënë me punë, ju jeni këtu për shikuesit e Provitës. Mirë mbrëma, ju përshëndes, i përshëndes të gjithë shikuesit e Radio Televizionit Maqinisë, misionin Gjuhën Shqipe. Ndëherë ju faleminderit për ftesën. Unë si drejtor i klinikës të toksikologjisë në Shkup, jam nga viti i kaluar, për ndryshe gjithë opinioni më njeh si kirurg abdominal në spitalin 8 shtatori, ku gati aty jam vetëm afër 2 dekada. Vitin e kaluar në kulmin e pandemisë, në nëntor, u emërova nga Ministri i Shëndetësisë si drejtor i klinikës toksikologjisë. Viti kaluar, dhe më nëntori, ishte piku i tretë i pandemisë, ku deri në nëntor, spitali 8 shtatori ishte si qendër për COVID pacienta për të gjithë Maqedoninë. Me qenë se në fillim, dhe më nga marsi, kur shfaqen edhe rastet e para me COVID, spitali 8 shtatori e mbulon të gjithë Maqedoninë. Dhe reparti i kirurgjisë në spitalin 8 shtatori u bë qendër për gjithë Maqedoninë për pacientët cilët janë SARS-CoV-2 pozitiv dhe kanë indikacione për operacion. Kishim, thamë edhe fatin, po që t'jemi njëndër operatora, dhe mund që pacientët të operohen në këtë situatë për shak gjendjes akute, kështu që deri në nëntor ne kishim gogja një kohë apo një eksperiencë lidhur me menaxhimin e situatës së COVID. Kështu që vitin e kaluar në nëntor vetëm fillova si drejtor në klinikën e toksikologjisë. Prej nëntorit vitit kaluar deri tani në këtë vit, domethënë janë ca muaj apo jo? Domethënë jeni një drejtor ose menaxhues, mund të them, me pak përvojë të kësaj klinike, por megjithatë jeni drejtor dhe ja erdhi radha që do të thotë t'ju pyesim se si po funksionon kjo klinikë në këtë kohë pandemie, kur e dim se edhe nëse pyesim alo mjek, po edhe nëse thirim ndihmën e shpejt, fillimisht na drejtojnë në klinikën e toksikologjisë ose thënë më saktë ndonjëherë edhe në spitalin 8 shtatori. Edhe nga kjo, domethënë edhe pyetja, cilët krejt pacient mund vinë në klinikën e toksikologjisë, për cilat shërbime dhe cila është procedura, me numër ka shumë
pacientë të cilët deshëm apo jo vinë fillimisht tek klinika e toksikologjisë, pastaj mjekët i marrin, bëjnë triazhimin e tyre dhe pastaj u japin udhëzim që të drejtohen në ato klinika ku mjekët e juaj që funksionojnë dhe punojnë në këtë klinikë të toksikologjisë vendosin t'i dërgojnë ata. Mund na informoni fillimisht se është apo jo kjo klinikë me numër të madhë të pacientëve, si që ishte dikur kure vizitoja, fatkesish ne patëm idejnë, apo që të vim, vizitojmë dhe më përsa afërmi të shofim edhe me kameramanin tonë dhe me incizime që të shofim dhe me thënë se si po funksionon klinikë, e cila si pas me e pastaj do thoja se nuk funksionan ashtu si që do shta do dueshte, por kushtet janë të atida dhe ju e një drejtor dhe duhet na përgjigjeni për shemull fillimisht me atë që ju mendoni e pastaj edhe me ca çështje tjera. Një ndërto është edhe pse paguhet testi 500 lena. Por për këto dhe gjëra tjera pak as më von. Kështu që do von një nuk ishte një pyetje, por disa pyetje. Un jam drejtor nga nëntori vitit 2020, domthonj që 14 muaj. Ah, domethënë 14 muaj që bëni me matematik. Po, matematik. Kështu që gjithë vitin e kaluar, domthonj 2021, unë kam menaxhuar me klinikën e toksikologjisë. Në kushtet të rëndomta, klinika e toksikologjisë miret me smundje të intoksikimeve të ndryshme, si që është alkoholi, substancët narkotike, helmimet nga ushimet e ndryshme. Mirë po, tek ne edhe urgjenca në nivel të klinikës universitare, Nën Tereza, si pikë e akumulimit apo pranimit pacientëve është klinika e toksikologjisë si urgjencë. Kjo me dekada ka shërbyer dhe zakonisht në këtë klinikë apo në këtë urgjencë pranohen pacientët me smundje të përmërshme, qoftë ato akute apo edhe kronike dhe pastaj udhëzohen në klinika tjera. Në çdo vend të botës urgjencat qoftë kirurgjikale, apo qoftë smundjeve të mbrenshme, janë vështira për të menaxhuar, për shkak se duhet një numër i konsiderueshëm i të punësuarve. E tham këtë për shkak se në gjithë vendet me kalimin e viteve, nëse një personel mjekësor punon një dekadë, dy dekata, vjen edhe deri te sindromi burn syndrome, apo i harxhimit personelit, dhe ato vazhdimisht bëjnë rifreskimin të personelit. Te klinika e toksikologjisë, ne për momentin jemi 15 mjek, domthonë specialistat të smundjeve të mbrenshme, internista, internista, dhe të specializuara për toksikologji, dhe 25 motra medicinale, dhe 24 orë punon. 24 orë. Me 15 mjek. Me 15 mjek. Kjo ka të bëjë që është vështirë me këtë numre, ku bukur i madhi këtyre të punësuarve është mbi moshën 55 vjeçare. Ne kemi problematiket e mbrenshme për organizimin e lidhur me funksionimin 24 orë. Këtu kanë qenë të informuar edhe instancat më të larta, mirë po situata me pandeminë na ka bërë që ne sikur jo të heshtim, mos jemi më të zënshëm, mirë po nuk kemi pas hapësirë, duke pas parasysh që gjithë Covid qendra tjera kanë pas nevojë për mjek. Dhe me këtë numër un vitin e kaluar nga 1 janari vitit 2021 deri me 30 dhjetor të vitit 2021 në klinikën tonë kanë kaluar 26.380 pacientë. Ky është një numër rekord. Me këtë numër personelit dikush thotë është e pamundur. Kur qoftë klinika tjera, qoftë domthon pika tjera urgjence kanë një numër bukur të madh të personelit. Vitin e kaluar kur filloi situata me pandeminë, klinika universitare e toksikologjisë urgjenca u bë si qendër e triazhimit pacientëve me Covid dhe via e pare frontit të gjithë pacientët në klinikë universitare ishte toksikologjia. Me këtë du të them që pacientët paraqitëshin në urgjencë, bëhështë triazha, bëhështë
matje temperaturës, laboratorit e ndryshme, rentgenet mushrimve, testi i shpejt antigenit për verifikimin e pacientit a janë me SARS-CoV-19 pozitiv apo negativ, dhe më pas pacientit dërgoheshin në për qendra tjera që ishin për rehabilitim. Mirë po këtu kam të bëjë që nëse pacientit nuk kishte nevoj për shtrim në spital, atëherë detyrimisht mjeku ka dhënë terapinë e duhur dhe rekomandimin se duhet të ndjek pacientin. Edhe duhet të ndjek mjeku AM, më mendja. Po, AM. Dhe gjithçka po nisi po kthehet tek mjeku AM, kam përshtypjen, po. Fatkeqësisht, domthonë jo të gjithë pacientët, një numër bukur i madh i pacientëve drejtohen drejt për drejt në urgjencën e toksikologjisë. Fatkeqësisht, kjo nuk duhet të funksionojë kështu. Mirë po, për atë se si do duhet funksionon dhe cili është qëllimi juaj në të ardhmen, apo jo, ndonëse mendova ca muaj, po ja po del që një vite, dy muaj jeni drejtor, do thot nuk mund t'ju kursej shumë, nga jo, se deri tani është dashur më veç t'i keni, apo jo, gjitha ato planet, dhe të kërkoni ato që e takoni, fillimisht me 15 mjek, që nga me të vërtet vështirë, që të funksionojni 24 orë, kur e dim se nga mbar Macedonia vinë në klinikën e toksikologjisë. Ndoshta kjo edhe në një farë mënyre mund t'ju arsyeton jo vetëm juve, po edhe ekipin kujdestar, kur vjen një pacient, do të thotë, pa thirr ndihmën e shpejtë, pa shkuar te mjeku se është një rast urgjent. Dhe nëse thirrim alo doktore, alo doktor, po rallëherë kemi në gjuhën shqipe përgjigje, na thonë të drejtohen pacientët në toksikologji. Do të thotë, tek ju, në klinikën e juaj, mund vinë gjithë ata pacient që kanë probleme të ndryshme shëndetësore pa udhëzim nga mjeku. Qëndron kjo qëndron... Konstatim, kjo mund ndodhë vetëm në orët e mbrëmjes, apo mund edhe gjithë ditës të drejtohen të kjo pa udhëzim nga mjeku AM. Na e sqaroni këtë për të ditur edhe pacientët tjerë, çfarë veprojmë, se tani më veç kemi pacientët me numër të madh me COVID-19, me llojet e reja, pastaj kemi kombinim grip me virus COVID, që do thotë edhe lloji i ri duket sot, po, kështu që me të vërtet ambulancat tek mjekët familjar janë përplot me pacient. Madje kemi edhe në shtëpi të cilët fillimisht trajtohen vetë dhe për eventualisht përkeqësim të gjendjes vinë tek klinika juaj, se tek klinika tjera pa termin nuk mund të shkojmë, nga se edhe janë edhe COVID qendër, apo jo? Unë kur thash, dhe më hëmë disponem me 15 mjek, fatkecish në 8 nga ata janë me moshë që nuk kanë detyrimet bëjnë kujdestari 24 orë, e kështu që numri i mjekve që bëjnë kujdestari është 7. Kështu që me 7 mjek, dhe më hëmë specialistat, të mbajsh urgjencë 24 orë, është e pa mundur. Po mirë, doktora, kërkuat, ju thatë që keni informuar ministrin, instancat kompetente, po a kërkuat thjesht se me të vërtet me tani, ashtu si që po shpalojnë, ashtu si që po ipni informacione, po del që me 7 mjek mbahet klinika e toksikologjisë. Pra ndaj është ajo rëmuja të që pritet në për koridore për cilat pak e thash më vonë, do t'jo. Thash disa pytje në ndërkohë, po i bënë në dëmonë, dështë të përës kam pas një dhja me mision, nuk e di, se përshka të festave. Ishte lidhë me pacientët, dhe mëhonë, në botë funksionon, po gjithë ku unë është mjeku familjar, është urgjenca, është urgjenca e qytetit, pastaj është klinika universitare. Askun në botë nuk mund shkojsh drejt për drejt në klinikë universitare, apo në qendër spitalore terciare, si që është klinike e toksikologjisë. Spari duhet shkohet, domthon, te mjeku familjar, pastaj janë urgjencat poliklinike, domthon, siç janë këtu, duke filluar nga Jard Dracevës, këtu. Kemi në Bitpazar, mjaft poliklinika, nëse nuk gaboj 10-11, duket, vetëm në Shkup, nëse nuk gaboj. Duhet shkohet, domthon, nëpër poliklinika, nëse mjeku i urgjencës nëpër poliklinika mendon që duhet pacienti të dërgohet më tutje, përsëri dërgohet në spitalin e qytetit që gjithsesi tek ne është spitali qytetit Shatori. Mi po duke e ditur se Ballafaçini... Edhe që problem është, doktor, ju e dini se punoni edhe aty gjatë janës. Unë vinë nga jo qendër dhe numri i pacientëve të cilët bëjnë vizit mjekësore kalon mbi 124 ore, edhe në atë qendër. Duke pasur këtë dëmonë numër shumë të madhë, ne në klinikën e toksikologjisë
deshtëm apo s'deshtëm, pranojmë pacient edhe pa udhëzime. Kjo nuk duhet të funksionojë kështu, për shkak se, mirë po ne, kur vëmë pacientin në gjendje të rëndë, drejt për drejt në urgjencën e klinikës e toksikologjisë, ne detyrimisht e kemi ta pranojmë pacientin dhe bëjmë triazhin dhe bëjmë vlerësimin. Po, qendër urgjente, do të thotë qendër urgjente, nuk kemi kohë ndoshta të shkojmë te mjeku, nëse jemi në fundjavë të smuremi, shpesh zakonisht mund të, do të thonë, të kemi komplikime gjatë natës, edhe këtu, do të thonë, nuk kemi kohë, edhe pse ekzistojnë kujdestarit në poliklinika, po disi... Jo, urgjencat kategorizohen, do të thonë, është urgjencë, do të thonë, e shpejt që minuta duhet jenë, do të thonë, janë pyetje, po fatmirësisht këto urgjenca janë shumë të rralla, domthonë, sepse pacienti ka kaluar një bukur një kohë gjatë, domthonë, kur e kanë sjellë ose kanë sjellë pa shenja vitale. Urgjenca të tjera që janë urgjenca orësh dhe urgjenca të tjera domthonë që janë ditën. Këtu është edhe edukimi e popullatës, duhet të thënë që presin me ditë dhe në orët e mbrëmjes paraqiten qoftë në urgjencë në orën 2 në anamnezë të sipër me të pacientëve që bëjmë, kur pyetim që sa ka filluar, thotë që 3 ditë, ose që 5 ditë, edhe ora 2, ne nuk e kemi ndaluam 2 apo 3 apo mërna ditës, po ndryshë është mërna ditës kur gjithë shka funksionan, edhe ndryshë është në 2 natës. Përsëri, poliklinikat punojnë në urgjencat, poliklinikës punojnë dhe pacientët duhet të paraqiten në poliklinikë. Aty paraqiten, po ata besojnë doktor, do të thonë që ata menjëherë se duke mos dashur se aty nuk mund t'i bëjnë as analizat e gjakut, as ato nëse ka nevojë incizime të ndryshme, ata prandaj duke kursyer veten edhe që të mos u bëjnë ndonjë gabim, ata i drejtojnë, mos mendoni se gjithë vim drejt toksikologji pa i kaluar këtu. Po atje janë të kufizuar, ata mund për një kokdhimbje, një analgetik të japin, një shtypje të ulin, por kur ka rast specifik më besoni doktor, po doni tani pas emisionit mund të shkojmë dhe i shohim se rastet urgjente, absolut mjekët që janë kujdestari në poliklinik, i dërgojnë për toksikologji ose në testatori? Jo, shumë mirë për thotë që rastet urgjente, rastet që janë të komplikuar. Kur e thamë këtë numër që në klinikën e toksikologjisë në urgjensë, paraqiten shumë rastet të rënda. Dhe për një rast, të duhesh mirësh me orë me atë pacient. Kur numri kalon 80 në ditë, domthonë ai numër pavarësisht është mbi 74 në ditë, domthonë nëse i referohemi këtij numrit për 26.000 e 380 pacientëve, i bie që më çdo ditë kishin kaluar mbi 70 pacient. Një pacient të merr me orë. E lëre më me domthonë duke filluar nga anamneza e thjesht, nga laboratoria e thjesht, e komplikuar, ekzaminimet të tjera që duhet përsëri, domthonë të bëhen mëna 24-ve, tash pacientët i rëtohen edhe me pritjen e gjata. Mirë po, besoni, gjithë do kunë në botë, në urgjensë pritjen me orë. Unë kam qenë, domthonë, edhe për Evropë, kam qenë edhe në Turqi, edhe në Ankara, në Istanbul, edhe në Hamburg, dhe në urgjensë pritjen. Ka kushtet pritjes? Doktor, edhe unë si gazetare kam udhëtuar, kam parë shumë klinika, pritet, është e vërtetë, edhe familjarët e mi tregojnë se pritet edhe jashtë, edhe në Gjermani, edhe në Suedi, edhe në Zvicër, edhe gjithku, por nuk pritet në koridor, ku fryn era, nuk pritet midis dimrit, mes dimrit, me minus sa temperaturat pacientit që ndoshta duhet shtrihet në krevat, të pret në koridor. Do me thonë, pra ndaj këtu, do me thonë, njëri drejtor, eventualisht, a keni zgjire sfaku nëse jo këtë vetë gjatë vitit, dhe zotit jeni drejtor, pse jo edhe vitet të tëra nëse jeni menagjues i mirë, që të mos presin koridor, se edhe testi nëse duhet të bëjnë, do me thonë, presin koridor, pastaj ekzaminimi e tjera, nuk ka një dhomë, edhe pse një dhomë në toksiko nuk eksiston, që sfaku për rastet më të rënda, apo ndoshta preventivë, që të mos shpërhapet virusi, si e komentoni këtë? Se larga saj që nuk pritet në bot, por në koridor, me pandemje, pangrohjet, presin pacientët, edhe familjarët e tyre, mendoj që është pak si tepër, pak keq kuptime, të është jemi nga gjuhës, të është mundë me të gjërat pozitive të flasim. Për sëri, klinike e toksikologjisë, urgjensa është improvizuar me situatën e pandemisë. Ne duhet dhe dëmire me gjitha të pacientë cilët nuk e dim është pozitiv apo negativ.
dhe ne kemi përsëri hapësirën për pritje brenda domthon ku bëhen vizitat mjekësore. Mirë, por ne nuk mund të lejojmë domthon grumbullimin e pacientëve në një hapësirë. Madje edhe të familjarëve. Shumë të vogël, domthon. Përsëri sa do të jetë ajo domthon hapësirë që ti përmbush këto kërkesat e gjitha atyre pacientët që përsëritën në urgjencë, përsëri do të jetë e vogël sa për lidhur me promojën apo erën. Është rekomanduar që pacientët ku pritën. Leja të ofëtyra, jo lutëm, doktor, jo lutëm. Jo, nuk mundet me një hapsirë të mbyllur, të jenë gjithë pacientët. Kështu që domthonë, edhe kjo, ajo hapsirë që është për pritjen në urgjencën e toksikologjisë, është menduar sikur se më e pranueshme për pacientët. Nuk mund të thënë me orë të tëra, për shembull, jo, me smundje pak më të rëndë. Me smundje, vetëm, unë duhet të thëmë që pacientët që janë urgjencë, ato drejt për drejt nuk kanë kohë dhe pranon në reportin intenziv. Pacientët të tjerë, përsëri vlerësimin e smundjes, nuk mund t'a bëjnë familjarët, është urgjencë, që është me shenja vitale, përsëri është mjeku që e bën vlerësimin e saj. Nëse pacienti ka mundësi të prite, pret, qoftë në ato korridore, në ato kushte ju që i përmendni. Jo, që nuk janë, nuk janë ashtu, doktor. Tash mos ti vije, po megjithatë është diçka që nuk janë ideale. Këtë po e bëj më tepër që ti informoni shikuesit pse domethënë po ndodh se ka akuza jashtëzakonisht ose ankesa jashtëzakonisht nda nga ana e pacientëve, jo vetëm për klinikën e juaj. Ne nuk mund mrim edhe në termin normal për po nuk jeni ju për gjithë sistemin apo jo këto për tu dhën këto përgjigje. Unë besoj që një nga një gjithë drejtorët do kalojnë në tavolinën e provitës për të na sqaruar çfarë keni bërë, çfarë s'keni bërë, ku janë problemet, i keni detektuar e jo. Në rregull, atëherë, po ju lejuve, na sqaroni një pacient çfarë duhet bëj. Sa minuta pret në atë korridor që ju po thoni ka është në rregull, sepse duhet të qarkulloj përderisa për mua, për shembull, nuk ishte në rregull, po nejse. Që pastaj të dim çfarë na pret nëse vim në toksikologji. Që mos revoltohemi, se edhe mjekët ka nevoj, edhe duan të kërkojnë kushte më të mira, jo zihen me pacientët. Jo, nuk është, unë të thash, përsëri, dëmon, kultura tek ne është në atë në nivel që vazhdimisht pacientët kërkojnë me një shërbim. Shërbim, nëse edhe në këtë drejtim, duke i pasur pasur që nuk mund gjenë termine tjera të lira në për klinikat. Po, klinike tjera, qoftë në për spitale tjera, dhe sikur dojnë që këtë, domthonë, pengi e statë e kalonë në përmjet të urgjensës. Këto pritje, bëhen edhe në përbot, për shak se pacientit duhet të... Ani, doktor, ne nuk përshkojmë botë, jo, lutem, nuk përshkojmë në përbot për të trajtuar. Mu më interesonë, për shemë, tek jo, a mund në sharoni cili pacient si duhet, qka duhet bëjt që të vinë deri tek një diagnozë. Në gjdo urgjensë... Se jo, që është fajuj, se ju tash momentalisht jeni aty qendër urgjente, në gjdo urgjensë, ja kam fjallën, në gjdo urgjensë, duhet dalë tjetër kuni, në gjdo urgjensë, nëse ty vjen drejt për drejt në urgjensë, edhe unë mërën të premashrim një kohë që kurëtër, të bëjt gjitha egzaminimet, edhe ti mo nuk shkon më tjetër kuni. Gjitha pacientët dhe rizohen në urgjensë. Ju nuk i keni ato kushte, ju nuk i keni në klinikën e juaj, ju nuk keni aparatet për rëngja, nuk i a keni kërkuar. Jo, vetëm pak. Ju duhet t'i dërgoni në radiologi për të egzaminuar, ose i keni. Ti ke një smundje, edhe ti duhesh paraqitë të mjeku familjar. Kjo të merë koti. Prej mjeku të familjar duhesh shkosh në poliklinikë. Për sëri ti të merë kohë kjo, atje duhesh preq. Ti duhet të humbësh tan ditën, kur një pjesë bukur e madhe pacientëve shkon drejt për në klinikën e toksikologjisë. Nëse ne edhe atë barierë e lejojmë me njëherë pacientët gjitha egzaminimet të bëjmë një kohë, mo nuk do e egzistoj asë mjeku familjar, asë poliklinikë. Jo të gjithë, doktor, jo të gjithë shkojnë, jo të gjithë janë ashkallojnë mjeku të amë poliklinikë. Një pjesë bukur e madhe. Se ju e një aty shtëti që e dini, në sharoni si funksionë. Po ja, një numër bukur e madhe i pacientëve, domthonë që mos tam me përqindje mbrenda 24 orëve se sa duhet realisht të paraqiten pacientët, është një numër shumë i vogël që paraqitet në klinikën terciale. Realisht nuk duhet, pse vjen për një hipertenzion, vjen për një kokdhemi, vjen për një glikemi që nuk është kaloi domthonë
shkoj edhe të masë, për shkak se është urgjencë, edhe këtu do më bëjnë gjitha. Do më bëjnë laboratorinë, do më bëjnë rentgenin, do më bëjnë kompjuterin, do më bëjnë EO, brenda disa orëve. Kjo në botë nuk funksionon dhe këtu nuk duhet funksionon. Kjo ka të bëjë, kjo metodë, apo kjo rutinë e pacientëve, në përgjithësi, ka të bëjë që duhet pacientët duhet prejtë, edhe në urgjensë, paraqitet edhe me shenja, fillohet anamneza, përqash, me, sidomos në kohën e Covidit, bëhet testi i shpejt antigen, pas testit antigen, nëse del pozitiv, drejtohet në për klinikat që janë me, po Covid qendra, dhe nëse është negativ, atëre bëhet, triazhimi i mirë fillt, duhet pacientët pranohet në reportin intenziv të ne, apo duhet të dërgohet në qendra tjera. Unë thash, ka marrë me një kohë ku nuk ka qenë normale situata lidhur me pandemin. Po, jo, kur ishte më sërëndi, do me thane e morët klinika e toksikologjisë. Klinika e toksikologjisë ka bërë trajtime e gjitha smundje të mbrenshme që nivele tjera kanë qenë COVID qendra, duke filluar nga TBC-ja, nevrologia, dermatologia, gastroja, e syve, domthon, gjitha pacientët. Ma gjetë maksilla nëse zgaboj ka qenë, apo jam gabim. Gjitha qendrat tjera që ishin COVID qendra dhe klinika e toksikologjisë u deshke të mirët me këto pacient. Kjo ka të bëjë që është e pamundur pacienti, domthon, në mënyrë shumë shpejt ti marrë gjithë ato ekzaminimet që ju i kërkoni. Numri është i madh i pacientëve, personeli është ai që është. Ne nuk mund të luftojmë. Rego, doktor, jo që po i kërkoj unë po ju pysë juve që të nashqaroni pse po reagojmë neve kështu, edhe kështu që tash kush e ndjek emisionin, mund të kupton se keni vetëm 7 mjek që punojnë me orar të plotë, edhe 7 apo tjerë, edhe sa i bje, 8 tjerë që punojnë edhe në kushte kujdestarie, që do të thotë me 15 mjek është vështirë të mbahet një klinikë e tillë ku të gjitha rastet urgjente vinë tek ju apo jo, që nuk janë me aksidente të ndryshme ose gjakderi të ndryshme sa ato shkojnë në qendrën urgjente apo jo kirurgjikale që është në klinikën në tërë. Smundjet kirurgjikale janë të ndara, mi po smundjet e mbrenshme. Ose ajo dihet si qendër urgjente, prandaj po e sqarojmë që pak është më e komplikuar për shkak se në smundjet e mbrenshme shpesh pacientët nuk kanë një smundje, kanë komorbiditete tjera. Dhe këtu ka të bëjë përsëri mes klinikeve. Pacienti është për në kardiologi apo është për në pulmonologi. Ju i drejtoni, klinika juaj, mjekët juaj. Ne i drejtoni, po shpesh smundje të ndryshme janë, si them, njëra tjetërën, të mund janë të lidhura njëra me tjetërën. Atëherë, cilët pacient ju i mirëni nëse eventualisht dalin në negativ, apo i bia ashtu, po, negativ, vetëm po. Negativ person, pacientët po, negativ po. Në test COVID, i ndalin në spital, cilat smundje i trajton në mjekët e juet? Edhe sa shtratëri keni mjaft apo jo, ka kërkesa më tepër, s'ka kërkesa? Ka, do më bashkë. Sa bashkëpunoni me ndihmën e shpejt, me qytetet e tjera, cilat raste mund vinë në klinikën tonë? Klinika e toksikologjisë është klinikë terciale dhe është specializuar për intoksikimet e ndryshme në nivel shtetit. E kam fjalën se nuk ekziston në për qytetet e tjera që është një repart i tillë. Dhe gjitha qytetet janë në vazhdimësi, domthonë, në komunikim me klinikën tonë për rastet specifike siç është domthonë intoksikime, duke filluar nga ushqimet dhe domthonë mbi dozimi me medikamente apo qoftë në mënyrë suicidale apo domthonë pa vedinë e pacientit. Edhe me helmime nga shumë arsye ose për shumë shkaqe, i dimë ato çfarë dëshirojnë që bëjnë, domethënë. Gjitha spitale, duke filluar nga Gjevgjelia, Shtipi, Vinte, Manastiri, Kumanova, Tetova, Gostivari, Struga, Ohri, këto spitale në vazhdimësi, domthonë, nuk ka ditë që nuk kemi, domthonë, konsulta nga spitalet tjera që ka nevojë pacientët transportohet në klinikën tonë apo duhet të trajtohet në spitale tjera. Duhet të them që klinika jonë është e specializuar për këto lloj smundje. Mirë po, tani në këtë gjendje pandemie po ndryshon gjithçka, po jo, po duhet edhe pacientët tjerë ti mirë edhe si trajtoni. Edhe urgjenca, domthonë, si urgjencë në klinikën e toksikologjisë punon në atë drejtim që i përfshin gjitha, domthonë, klinika tjera. Kam fjalën që në klinikën tonë në reportin intenziv shtrohen të gjitha smundjet,
pamapasysh qoftë me preardhje kardiovaskulare, pulmonare, të gastros, të hematologjisë, po edhe nga infektimi, për shkak se gjithë vitin pacientët të cilët kanë qenë qoftë me gastroenterokolite apo me një temperaturë, për klinika e kjo infektive ka qenë e nxënur domosdoshmë me pacient me COVID. Sëmundje tjera infektive nuk i ka marrë. Po, sëmundje tjera është detyrimisht ne ti trajtojmë. Qoftë duke filluar nga klinika e hematologjisë, gjitha ato anemitë sekondare, ne i kemi trajtuar, domosdoshmë pacientët duhet pranojnë gjak. Domosdoshmë për shkak që X pacienti është me anemi dhe ai duhet pranohet domosdoshmë në klinikën tonë. Duke filluar nga domosdoshmë gastra që ka qenë COVID qendër, gjitha ato melena domosdoshmë, domosdoshmë gjakdera të mbrenshme, është dashnë ne ti pranojmë. Klinika e neurologjisë, gjithë ato domosdoshmë pacientë të neurologjisë, qoftë me insulte cerebrale domosdoshmë, apo ose edhe klinika e neurologjisë domosdoshmë COVID qendër. Një pjesë e pacientëve të na kanë përfunduar. Domosdoshmë nuk ka klinikë që domosdoshmë të ne nuk ka pacientë. Në cilat raste i ktheni doktore, apo ktheni pacienta jo? Kë është e vërtet, që kthejnë pacientët, mirë po... A mund të nasharoni pse që të dinë edhe shikuesit, për shembull, në cilat raste është normal t'i ktheni, se për ne ju thatë shumë mirë, për ne si pacient, pa ma parasysh se shkojmë vetë apo ndonjë e afër mion, që shka është urgjente. Do shta për mjekët nuk është, se mjeku thonë e shef pacientin, do shta edhe në ngjyrën e fytyrës edhe dalon se është urgjente apo jo. Po për ne çdo dhimbje është urgjente, se çdo problem është serios. Cilët raste i ktheni dhe si pas jush është normale ti ktheni, që pas taj mështë kemi prap non stop akuza, ose ju e dini se dhe rjetët sociale e bëjnë vetën. Po, fakt. Edhe kemi aty, nëse jo nga unë, jo i ledzoni akuzat edhe, ose jo vetëm për klinikën e juaj, për gjithësi për sistemi shëndetësor. Dhe disi, gjithë kemi, gjithë shka kemi urgjente. Falë dhe imbjes, pacientët parasitën një bukur e madhe, pacientët parasitën të mjeko, sepse dhe imbja është një simptom që pacienti shqetësohet dhe paraqitet te mjeku. Mirë po vlerësimin primar apo vlerësimin e urgjencës e bën mjeku, qoftë i përgjithshëm apo specialist, që bën vlerësimin e parametrave vital që ky pacient duhet shtrohet apo nuk duhet shtrohet në spital. Mund ky pacient mund të trajtohet në kushte shtëpie apo te mjeku familjar pasi që ka bërë gjitha ekzaminimet. Dhe mjeku specialist në urgjencën tonë vlerëson qoftë mbrena disa ditëve, se kemi edhe shtrimin ditor, spital ditor. Ambulantore, më duke t'i bia, shto, apo? Po, ambulantore, apo ditor. Trajtim ambulantor, shto. Shtrim ditori, për mrena ditë, po. Mrena ditës, po, më duke të dhe që vinë edhe dy herë, tre herë për ndonjë terapi edhe i lëshoni. I bia edhe ashtu, kemi rast edhe. Kemi pas edhe diskutime në këshilin, dëmonë drejtusi, është profesional, që disa ditë pacientët të trajtohen në trajtim ditor, dhe nëse mërna disa ditëve, 3 apo 5 ditëve, pacienti nuk ka përmirësime, apo atëherë pacienti shtrohet. Mirë po, një pjesë bukur e madhe pacientëve shtrohen mërna ditës, dhe derisa të diagnostikohet me smundjen përkatëse, apo të trajtohet deri në shrim, dhe pastaj lëshohet. Përgjithësia për kthimin e pacientëve, apo për pranimin është mjeku specialist që është mbrëna ditës. Dhe ajë bënë vlerësimin, duhet shtrohet pacienti, apo nuk duhet shtrohet. Kushtet, sidomos me situatën me pandemin, ka bënë që kjo tjetë pak më pragu i pranimit tjetë, sikur pak jo më i vështirë. I kufizuar. Jo më i kufizuar. Më themi kufizuar, dhe thoja. Kur ka të bëj me parametra vital, deshte apo zdeshte, pacienti duhet pranohet. Ose duhet të kërkohet në një vend, në një klinik tjetër. Ka raste që klinika tjera, qoftë nga gastro, qoftë nga pulmë, apo e nefrologjisë, kërkojnë nga ne, pacient që duhet shtrohen në apo të reparte, ne t'i pranojmë. E ajo, detyrimisht, është e zbatueshme, për shkak se nuk mund të lësh pacientët të vdesë në rrugë. Ne kemi bërë pranimin, po edhe klinika tjera bëjnë pranimin nëse ne nuk kemi vende të lira,
për momentin janë zënë gjitha vendet dhe klinika tjera. Vetëm për momentin toksikos kemi krevat lirë? Jo, ka krevat. Ose ju i ruani, se më duket nga drejtoret e më parshëm, kam dëgjuar se ruhen ca krevat për çdo rast se mund ndonjë helmi masiv, apo edhe ato janë ca krevat të cilët duhet i keni patjetër në disponim. Apo jam gabim të shta? Jo, numri i këtyre krevatve është i caktuar, që duhet ketë një numër. Të themi për rast urgjente, çka nuk e kemi pritur, mund ndodhë ndonjë avari, ndonjë helmimi masiv e kështu me radhë. Çdo klinik ka numër të caktuar, domthonë mbrenda ditës aq sa duhet pranohet, po përsëri për mjekun e urgjencës, qoftë në kardiologji, qoftë në gastro, qoftë në toksikologji, mbrenda ditës duhet të ketë krevat të lirë. Nëse nuk ka, atëherë kërkohet ndihmë nëpër reparte të tjera. Reparti intenziv në është tek ne me 12 shtretër, kështu që vazhdimisht është një numër i konsiderueshëm, domthonë i pacientëve që trajtohen aty për smundje të mbrenshme, po edhe nga intoksikimet e ndryshme. Asnjëherë nuk sa jam unë aty drejtor, po edhe nëpër spitale tjera, qoftë edhe te shtatori, nuk është që nuk ka vende të lira, domthonë, për raste që duhet të pranohen. Mirë po për raste që mund të pret dhe ditën e ashme, qoftë, domthonë, atëherë pacientët, domthonë, kthehen në shtëpi dhe rekomandohen paraqiten ditën e ashme. Doktor, e sqaruat atë se vjen pacienti, pret në ato korridore ku e normal të frynera, tani të jenë pak më, që për mua do të thotë nuk do e logarisnja si regull. Ja, kushtet. Se e thatë, ju thatë, e treguat në mënyrë indirekte se është e improvizuar dhe jo, është improvizuar, po është edhe në bazë zubëshës. Le, doktor, askarike s'keni, doktor. Askarike nuk keni, jo, dy ishin. Dy ishin, edhe atë bombola gazit ishte afër, që do të thotë për krejt pacientët që ishin nevoj, s'pa ku atë natë kur isha kujdestare, mu deshtë thjeshtë të shkoj për ca qështje, më dhe mu dha ideja që do të thotë. Nuk është në atë hapsirë me cilën ne disponem, nuk është e rekomanduar më shumë pacient, për shkak se do të bëhet një shpërndarje e virusit. Po çka bëni doktor, kur kemi për shembull më tepër pacient? Ku do i lëni jashtë? Edhe në hapësirë nuk do i lëni, do presin jashtë apo jo? Në oborrin e klinikës. Nuk është se do priten jashtë. Por se jeto nëse është urgjencë, dërgohen në urgjencën e 8 shtatorit apo domthon në urgjencë. Do ngel pacienti. Jo. Do ngel nëpër ndihmën e shpejtë ose nëpër veturë. Rregull, doktor, rregull. Vetëm edhe një anë sharoni, ju lutem për hir të shikuesve. Domethënë e bëni testin, presin, s'ka nuk ta zëm është normal të presin 15 minuta dhe 20 minuta është testit që duhet rezultatet të dalin. Rregull, ato e din 15 minuta. Jo, e kam fjalën se para pranim të bërës këtyre testat të shpejta. Unë tash kemi punuar në spitalin e 8 shtatorin, ku gati 7 muaj këto teste nuk kanë qenë të disponueshme për personelin mjekësor, po në qoftë në shtetin tonë. Për shkak se nga viti i kaluar, domthonë në shtator, tetor filluan këto teste të shpejta, antigenet i kemi në dispozicion. Dhe në kur thash që kam operuar dhe rastin lidhur me COVID, ka qenë me PCR vetëm i diagnostifikuar nga një klinik, nga një spital tjetër, domthonë jashtë Shkupit, që është desh pacientit ta operojmë. Mirë po, gjitha ato raste tjera, mbërë në 7 muajve, ne kemi hyrë, domthonë me gjitha ato masa, për parandalimin e COVID, duke filluar nga skafanderet, që ne gjatë operacionit kemi bërë që shpesh edhe të largojmë qoftë syzat se ishte... Keni rizikuar vetëm për shemë, po se... Gjatë gjithë operacionit u deshket që, do mënë, qoftë syzat nga mjegula, u deshket të largojmë, sepse nuk e kishim mundësin që në përmet këtune testave të shpejta, që është... Te dini keni me pacient pozitiv. Pacient pozitiv apo negativ. Edhe këto teste neve, sa do, jo pak, po shumë në kanë dimuar që... E pse atër paguon do këto testet? E shpejta, a nuk do të fondit uaj paguan juve si klinik, që pacienti me participim vetëm kontrolat i bërë? Jo. Tani dhe testet e shpejta për paguan, jo. 500 denane janë të jonë, klinika tjera më duket janë pakës më shtrejt, varësisht se cilja klinike ka bugjetin e vetë. Ose atë shmimin e vetë? Jo, në regull është. A i dini këto? Jo, këto, e dim këto. Puna e pagesës... Mund në e sharoni edhe ka përhirë të shikuesve, po. Puna e pagesës së participimit. Çdo pacient, me qenë se ti paguan sigurim shëndetësor. Çdo pacient paguan shëndetësor.
pse është vënë participimin pacientët që të paguajnë, se nuk ka nevojë qoftë 150 denar, 300 denar, pse të paguajnë domthonë edhe atë participim. Kjo me jo, në rregull. Jo, jo, më në rregull, jo, kjo është gjithçka. Jo, pse nuk hyn në participim, po është 500 denar. Duhet dalë këtu. Participimi në nivel botëror, kur është bën domthonë vendosja e participimit është bërë për parandalimin e shpërdorimit të sistemit domthonë shëndetësor, sepse çdo pacient ju kujtohet do shkojë të bëjë në laboratori. Nëse nuk ka participim, pacienti më na vitet para tij të në laboratori. Do dal të këtu, edhe nëse është testi PCR, domthonë fal, urgjenca toksikologjisë. Gjithaj numër që paraqiten sa është më na ditës 3000, 5000 kudo nga ky personel. Kështu që ky çmim ka qenë simbolik për pacientët të cilët kanë dalë negativ. Të gjithë pacientët që kanë dalë me testin e shpejt pozitiv nuk ka participim. Si që është për gjitha smundje tjera infektive, edhe më, që pacienti nuk paguan participim, edhe për testin e antigenit që ka qenë, është pacienti pozitiv, nuk bën pagesë të participimit. A, mund të ndalemi dhe të nashqaroni cilat aparate për diagnostikimi keni, nga se nëse nuk gaboj rentgen aparatet, i shfrytëzoni ato të radiologjisë apo të qendrës urgjente, apo keni edhe ju në klinikën e juaj, po zdi, e keni apo jo? Domthonë klinika e... Edhe duhet ta keni si një qendër urgjente edhe si një... Klinika e toksikologjisë disponon me disa aparatura, duke filluar nga laboratoria biokimike dhe toksikologjike, që është e specifikuar për klinikën tonë, është aparati ehosonografisë, që për shtëri e kemi edhe në terminin e pacientëve të random, por edhe në kujdestari. Edhe në kujdestari, po edhe në kuadrat të reportit intenziv, cilat ato pacientë janë shtrirë tek klinika jonë, kanë nevojë për eho, bëhen diagnostifikimin nëpërmjet kësaj aparature. Kemi gastroskopin në klinikën e toksikologjisë për shkak se disa intoksikime, siç është me acid apo bazë, ato duhet ndjekun, fatkeqësisht ajo trajtimi aty shkon me muaj, që harximet janë maramense, dhe ne në vazhdimësi bëjmë ndjekjen e pacienteve nëpërmjet gastroskopisë për, domthonë, djegjet e organeve të ndryshme, duke filluar nga ezofagu, lukë apo zona 12 gishtore. Punën e radiologjisë, ne radiologjinë ne kemi afër, fatkeqësisht domthonë pacienti duhet del jashtë klinikës tonë. Ani qarkullimi i ajrit është mirë. Jo, në shi në bor duhet me karrocë të çohet, doktor, punën, po. Jo, po ajo nuk është faj thash ti, jo, vetëm po e komentojmë pse. Nuk është punë që urgjenca e toksikologjisë duhet ta ketë apo nuk duhet ta ketë. Disa vite domthonë mirë është në çarkullim ideja e klinikës së re universitare. Ne po e presim moti, po ja që neve sikurse na vështirëson në thojza të them, punën e zhvillimit të urgjencës në toksikologji, për shkak se nëse brenda disa viteve ne do të kemi një klinikë universitare, domthonë të re, në një ambient, domthonë të ri, atëherë nuk është e rrugës që ne të bëjmë investim, po në atë drejtim. Strategjia fatkeqësisht dy dekadave sa e mbaj mendun, po i presim. Vazhdimisht ka ndryshuar. Nëse më pyet një mua, a jeni për një qendër të re? Jo, do të jemi në fund për idet, planet, cili është mesazhi juaj. Universitare apo për këtë? Kërkesat e juaja, të cilat janë, domethënë, në adresë të Ministrisë së Shëndetësisë, gjitha këto. Përsëri jam për një qendër të re universitare, për shkak se që nga fillimi i kampusit të Nënë Terezës ka filluar, domthonë, nga një spital dhe në vazhdimsi janë shtuar spitale tjera, që kjo ka e vështirëson menaxhimin interdisiplinar të, domthonë, profileve të ndryshme. Edhe besoj që një qendër e re universitare e cila do t'i mundson kohës, domthonë, që mbrenda 50 vite apo 80 viteve ti rezistoj kohës, kjo qendër universitare e re
do të jetë shumë funksional, se sa kjo... Kjo se shumë klinika po duhet renovohen, qoftë si godin, qoftë si hapësira, qoftë me aparatet e reja, e kështu me radhë. Doktor, mos t'i ngelim borç se do të thotë, kemi edhe persona cilët vinë për detoksim. Unë i dojë them detoksim ju në aspektin mjekësorë, ose në gjuhën mjekësore mund të, do të thotë helmohen, ato që helmohen rastësisht nga ushqimet duket të nuk paguhen për detoksim, apo jo, nëse ndonë do një helmim masiv. Po, këto rastet që vinë, me bidozat të ndryshme, qoftë ato nga alkoholi, qoftë nga medikamentet të ndryshme, acidet të ndryshme, më duket se duhet paguajnë, se me sa më duket, por në hyrje, në sporteljen e aty, shkruan që gjitha ata që vinë për të detoksuar, ato duhet paguajnë vetë. Pse ndodhë kjo? A më të në nësharoni këtë? Shpesh ka interesuar. Ne kemi, do më marveshje me fondin e shëndësisë dhe për gjitha smundje, për gjitha diagnozat kemi paket dëmohon, të cilet vendosën ai grup i qytetarë cilet janë të intoksikuar nga ushqimet apo nga medikamentet, ato nuk paguen vetëm participimin, një po një pjesë bukur e madhë cilet nga alkohol apo nga substancët narkotike. Ne kemi marveshje me fondin dhe cilet ato paketet që i mbulon fondin, nuk bëjmë pagesë, vetëm participimi. Një po, të gjitha ato intoksikimi që nuk i mbulon fondi shëndësis, pacientët që është një paket shumë, që janë disa intoksikimi shumë dvogle, atër bëjmë pagesë, atër mund të ekë, klinika jo. Ju doli apo jo bugjeti që e pat klinika e toksikologjisë për gjithë këta pacient që po vinë në që si pas ju është dështa me nevoj, pa nevoj. Edhe tani, bugjetin për 2022, duke përshirë këto edhe atë faktin se jeni të më thënë qendër urgjente, vinë nga gjithë vendi për të trajtuar, si pas ju është shfrytëzojnë rastin, nuk është shfrytëzojnë rastin, letë tjetë ajo një çështje krejtësisht tjetër, keni apo jo bugjet për t'i dalë ndihmë gjithë atyre personave që do të kërkojnë ndihmën e juaj, qoftë me teste apo pa teste? Vazhdimisht kërkesat gjëherë janë të mëdhaja, mi po ky fond... Po ma mërmendja se keni... Jo, në fund vitit gjdo drejtor ka drejt për drejt takim me drejtorin e fondit shëndetësor dhe atje në fund vitit bëhen kërkesat. Qka kërkuat fund vitit? Kërkuat do një riparim të godinës, do një pajisje tjetër, aparat tjetër? Disa kërkesat kanë qenë... Pastaj numërt më të madhë mjekve... Punësime të reja? Kemi bëndë më disa kërkesa, njëra për tyre ka qenë lidur me testin antigen që të përshien në sigurimin shëndetësor. Ka qenë kërkesa për një ehosonografi, po lidur edhe me kushtet në klinikën tonë, për shakë që me dëvartetën është janë kushtet nuk janë aqë optimale për zhvillimin të punës normalet të një mjekut. Se dhe mjekët duan kushte për punë, doktor. Unë e kuptoj se më kujtojt mjeku, dhe me thënë, me kratë shkurtër atë dilë të jashtë, bënte anti-autotestet, bënte matjen e saturacionit, frimarjes, ishte vështirë këto nxetë. E dhe ata kishin nevoj, dhe me thënë. Ajo ka të reguar që temperatura normale ka qenë mrenda ambientit. Nuk të zime me të tepër, për këtë se ju për e mbani. Një po riparimi një ndër për kërkesave të fondi, me qenë se dhe fondi nuk është ajtë institucion që imbulon, për një riparim të mund të kushtët mërshme. Toaletet, doktor, ju lutëm. Dëmën, toaletet, pjesa hapsirës jashtë klinikës të toksikologjisë, se kam fjallën për klinikën jashtë, se kjo këne qenë në koridor, pacientët futën brenda dhe kushtët tira ndëmën ndryshojnë brenda klinikës të toksikologjisë. Edhe është drejtoria për menagjimin e gjithë kampusit universitar, që është një drejtori në vete, duke filluar nga ato koridore, sa ato mirën me menagjimin e këtyre koridore. Në sharoni, doktor, më përse përthejmë, ju pa. Duke filluar nga koridore, keni pas që vitën... është si është, doktor, ajo po është në ombrellën e juaj, doktor, toksikologi, se ndoj marë edhe drejtore tjerë. Si repartë është nga dera, nga filon. Koridore, gjitha që
i lidh, duke filluar nga reparti okulistikës. Sa më vjen keq se sisha me kamer ditën e ite, atëherë kishin po për shkak të festave. Këto i menaxhon domthonë drejtori në vete, që duke filluar nga gjelbrimet, parkinget, është një drejtori në vete, edhe ato reparime që janë bërë jashtë në ato korridore vitin e kaluar, duke filluar nga pllakat ato. Ka bën drejtoria tjetër, domthonë. Aty ka pasur edhe radiatorë, ka pasur edhe nxemi. Mirë po, domthonë, këtë vit, nga e njëta drejtori, janë larguar ato. Është desh të zëvendësohen. Gjitha ato improvizimet lidhur për COVID-testin, për të hapësira ku bëhen COVID-pacientët futen mëna, aty është deshtëm apo pësdeshtëm neve në është imponu që të improvizojmë ato kushte. Mirë po janë kushte janë pranushme. Mirë, base ju ka është dashur të improvizoni gjithçka, dhe ne po improvizojmë shpeshherë, edhe pse jemi gazetar, duhet edhe ne kemi të kushte, apo jo, edhe kamere, edhe kartele, edhe vozitës, edhe shumë çka për të realizuar një emision, ashtu si gjdime dhe si gjduam, por shpeshherë nuk mund do një gjeti dhe normal edhe ju keni kritika në adresë tonë. Pra ndaj për them, do të thotë për hirë të shikuesve gjithë një, që të mos kemi ka që një farloj mendimi, do me thonë, se edhe mjekët e di se keni bërë qmos, me të vërtet, pjesa dërmuese e mjekve, se tash larga saj se ka mjek që janë me mosh, ka me smundje kronike, normal që duhet të rhiqen të mos jenë në linjën e para, po jo. Qka na pret tani, doktor? Pas këtyre festave, pas grumbullimit në hapësirat të mbyllura. Mbyllura, pas ta edhe vetë, pse jo, edhe vetë në familje, do të të nuk mund ngrofim gjithanët, nuk kemi ne si në vendet e jashme, ndoshta si cilja familje të ketë, si cilën dhome dhe gjithkund nxehje, dhe kjo po shkakton edhe infekcione, qoftë nga virusi sezonal, qoftë nga llojet e reja të virusit korona. Fatmirësisht, domethënë. Çka na pret? Keni një prognozë ajo? Para festave të fund vitit, qoftë domthon të vitit të ri apo të Pashkëve domthon këto që kaluan vendi jon nuk ka pas në një pikë të lartë të infektuar me SARS-CoV-19. Momentalisht kemi shumë. Vitin domthon duke i pasur parasysh duke marrë informacionin për shtetet për rreth, duke filluar nga Evropa. Domthon pendimi që ishte një numër shumë i lartë. Dhjetori në krahasim me dhjetorin e vitit të kaluar dhe nëntorin e vitit të kaluar, numri ishte relativisht i vogël. Në krahasim, domthonë, me na dy vite. Pas fund vitit, në festat e vitit të ri dhe Pashkëve, tani ka një rritje goxha të madhe të numrit të infektuarve dhe kjo ka të bëjë me qoftë me grumbullimin për këto ahenget. Ndoshta dhe filluam edhe të mos i zbatojmë rekomandimet, të mos mbajmë distancë, disi u liruam se u vaksinuam, po ja që edhe të vaksinuarit po preken, po edhe po e përqojnë virusin. Unë besoj që ky vit duhet jetë fillimi i mbarimit kësaj pandemie, dhe gjithë shpresojmë dhe gjithë lutemi për që ky vit jetë fillimi i fundit kësaj pandemie. Ne rekomandojmë që përsëri gjithat masat të mirën, dhe më qoftë nga institucionet përkatëse, po edhe nga popullata, të ketë atë distancën fizike, të mbaje maskë, për shkak se të vaksinohem. Unë duhet thëmë që për parë për shprejtë që jam vaksinuar me ditën e parë që në mars, që në shkurt, dhe dozën e dytë me 5 mars. Rrjetet sociale kanë bërë që të ketë shumë dilema apo shumë thashë theme lidhur me vaksinimin. Ishte një thënie nga një mik që sikurse kishin ekzistuar këto rrjetet sociale në kohën e kur zhvilluar penicilina, lloj-lloj gjëra do të thonë. Kështu që kishim gjel pa penicilin do të thonë. Po. Kështu që vaksinimi, domthonë, duhet të vaksinojnë ato pacientë që nuk janë vaksinuar. Po fatmirësisht ne kemi krijuar sikur një imunitet kolektiv në vendin tonë. Vazhdimisht do ketë mutacione të virusit. Mirë po, ne duhet jemi përgatitur për çdo situatë. Vazhdimisht jemi në ndjekje të situatës epidemiologjike në vendin tonë. Dhe në situata të jashtëzakonshme ne si sistem shëndetësor bëjmë riorganizimin qoftë personelit apo edhe klinikave, duke kthyer nga një klinikë që është specializuar në
Covid-qendra. Deri më tani gjitha Covid-qendrat, sa kam informacion, unë kanë qenë të mbyllura përveç e TBC-s, mirë po këto ditëve të fundit vetëm ka është paraqitur nevoja për rihapjen. Rihapjen, po, sa filluan termini im të funksionojë disi prapë ndryshuar gjithçka, po. Kjo që është dashur përsëri edhe këto ditë që ne bëjmë një kufizim lidhur me terminin tim për disa ekzaminime, siç është gastroskopia e ne edhe hoçë. Është deshtë marrë një vendim që nga nesër të ne mështë... Po për rastet urgjente jeni aty, definitivisht, pa marrë për arsysh se punoni me 15 mjek dhe 25 motra medicinale. Unë e thash, nga ato 15 mjek, mbi 8 janë moshës, dhe më thonë nga që nuk kanë të drejtë kujtësa, mbi 57, kursin nga ato janë mbi 53, kështu që dhe më thonë është fatkesia... Dhe thëtë duhet kemi në mirë kuftim pak, nëse presim më gjatë, më shkur, të kështu me rafë, po. Klinika, urgjensës, unë dhe thash... Letë shërbenë vetëm për rastë urgjensës. Erën e fillim, është vështirë të menagjohet me një kuadër të tjetë. Por shakë se në botë, gjdo kundi, të ne është... Si është e spesifikume, urgjensën e mbojnë gjitha kliniket interne. Atë duhet kujdesaron mjeku i gastros, mjeku i kardiologjis, po të jetë në rotacion. Edhe atëre, edhe ato kuadrat të cilët pranohen, domthonë kuadrat të reja, duhet të kalojnë nga urgjenca. Që mbrenda viteve, 10 viteve, 15 viteve, vetëm ai ka kalu urgjencën dhe pastaj profesor shkon dhe kujdestaron në për dhe, ato klinika që janë të specializuar. Kështu që një klinikë sa do të punësosh, nuk ka mundësi që ta mban urgjensën e së mundi vetë mërështë ose këtë. Besoj që këto informacionet që i dhatë, sa do këdo do i dëgjojnë edhe shikuesit e provites, po pse jo edhe kompetentët, e më pastaj ndoshta do bashkë me juve do mundoheni që të riorganizoni pak më ndryshe, se me të vërtetë jemi në një gjendje të vështirë dhe të gjithë kemi nevojë ndoshta shpeshherë, nëse jo tani nuk po dihet se kush do jetë, kur do jetë pacient potencial edhe për klinikën e toksikologjisë. Me shpresë se nuk më keq kuptuat, por ishin këto, domethënë vërejtje jo vetëm nga ana jo që ne si gazetari pam, po thjesht edhe pacientët, do të thotë ju e dini dhe vetë thamë rrjetet sociale janë përplot me ankesat, asnjëherë nuk janë domethënë ndoshta pak, po ajo është ajo, gjendja është subjektive, domethënë nuk domethënë. Po, doktor Ridvan, ishte kënaqësi që kemë sonte në emision. Unë shpresoj që edhe kolegët e juaj, drejtorë të spitaleve tjera, do vinë në emisionin Provita për të na informuar se çfarë kanë bërë, çfarë nuk kanë bërë dhe çfarë presin në vitin 2022, sidomos rreth asaj kushteve për punë, buxhetin e kështu me radhë. Edhe njëherë ju faleminderit që ndatë kohë. Besoj që edhe sërish do vini në Provita. Ju faleminderit dhe juve, ju përshëndes, urime një vit mbar, dhe ashtë zote që ky vit jetë pak më i qetë për personelin mjekësor. Edhe për të gjithë tjerët, faleminderit. Po, shikues të nderuar, ndoqët emisionin e parë për këtë vit, ku bashkë ishim me doktor Ridvan Bajramin, kirurg, por gjithsesi edhe drejtor i klinikës universitare të toksikologjisë, nga i cili munduam që sa do pak të mësojmë se si funksionon kjo klinikë, në cilat raste duhet të shkojmë, në cilat jo nga se si qëta edhe vetë ai, shpesher ne duke menduar se jemi raste urgjente vizitatë të klinikë, por me gjithatë, ma mërmenja, unë prap të qëndroj me qëndrimin tim, se për pikë qefi as kush nuk shkon në mjek, por gjithsesi duhet kemi kujdes, do me thënë, dhe thjeshtë do shta shpesher edhe ne si pacientet e projmë, por ja që edhe pse me numër të vogël, 15 mjek me 25 motra medicinale, kjo klinikë e toksikologjisë është aty hapur 24 orë, por shpresoj se nuk do të kemi nevojë. Unë ju falenderoj që ishit me ne, shifemi të hënën e arshme, por besoj se për të hënën e arshme, emisioni Provita do filloj pakës më herët nëse nuk gaboj në ora 19:25 minuta, dhe do kemi të ftuar ose thënë më saktë një bisedë, do të keni mundësi të ndiqni me pediatrin nga Slovenia, doktor Rushitin, por për detajet normal duhet që ndroni të hënën e arshme dhe të ndjekni emisioni Provita. Deri atër mirëmbeqi, shikues të nderuar.